sot ne depozituam një kallëzim për tre drejtuesit e tre enteve publike, zotin Adrian Çela, zotin Ergys Verdhë, zonjën Erina Rexhepi, të tre përgjegjës për krizën e korrupsionit, për krizën e menaxhimit dhe për krizën që do të përjetojnë qytetarët shqiptarë në ditët e ardhshme si rezultat i veprimeve të këtyre individëve, veprime korruptive të këtyre individëve në sektorin energjetik. Çfarë ka ndodhur për ta përmbledhur thjesht? Qeveria shqiptare nëpërmjet këtyre tre institucioneve gjatë muajit gusht shiti energjinë me rreth 60 euro kilovatorë, ndërkohë që e bleu pak javë më parë me 240 deri në 260, edhe më lart se tregu. Ne kemi sjellë një shembull këtu që u vendos në dispozicion në fakt nga media, i cili dëmi ekonomik është 10 milion euro vetëm për një nga lotet. Por vetëm për një tender është 10 milion euro. I bëjmë thirrje dhe një herë drejtësisë re, të ngrihet në lartësinë që i takon, të marrë vendime për qytetarët shqiptar, të mos lejoj asnjë zyrtar sot në pushtet ta përdori pushtetin për të mbrojtur, të marrë vendime që këto fonde të vjedhura, këto fonde korrupsioni me energjinë elektrike që të gjithë do i vuajnë në kurriz në muajt në vijim, të kenë një përgjegjës përpara drejtësisë.